Parkimi i ri nëntokësor i ndërtuar nga Bashkia Gjirokastrës në hyrje të pazarit duket se nuk po u shërben turistëve të huaj. Kjo sipas tyre për shkak të çmimeve të larta. Nga 0 deri në 3 orë çmimi për mjetet e vogla në parkimin e Gjirokastrës 200 lek, ndërsa për të mëdhat 400 lek. Nëse duan të qëndrojnë 24 orë, bileta kushton 800 deri në 1000 lek. Nëse të ndodhë të humbasësh biletën, duhet paguash nga 2000 deri në 4000 lek. Çift nga Austria thonë se automjetin e tyre e parkuan në zonën e poshtme të qytetit për shkak të çmimeve të larta në pazar. Hera e parë që vim në Gjirokastër, kemi ardhur nga Austria prej natës së djeshme. E parkuam automjetin këtu për shkak se parkingu është free, por edhe për shkak të hapësirës së zonës. Bileta mendoj që është shumë e shtrenjtë. Në vendin tim mund të parkoni free dhe të merrni trenin për të shkuar diku në pjesën historike. And then you can park free and take the train to go into the city. Parkimi në Vienë për gjysmore është 1 euro, njësoj si çmimi këtu, por kuptohet, Viena është qytet i madh, ndryshe nga këtu dhe ekonomia atje ndryshon. Çmimi duhet të jetë më i lirë. 2 euro për të parkuar është shumë për vendin tuaj. Ne jetojmë në Itali dhe paguajmë në qendër të Romës 1.5 euro në zonën historike. Ne parkuam aty poshtë rruga vetëm për shkak të çmimit që pam tek tabela. Të çmime kanë bërë që frekuentimi i parkimit jetë i pakët, përsa automjetet janë rreshtuar në dy anët e rrugës që çon në pazarin historik të Gjirokastrës.